Jam në dinit fakti që kemi pasur disa avari, nuk do thoja dramatike, po QQZ-ja ka qenë pa mundur që të gjeneroj dhe të temetoj identifikimin elektronik me sistemi që ka pasur. Më vjen mirë që më në fund ka një vendimarje. Vendimarja është në të kalot në sistemin manual. Gjithmonë duhet prevaloj e drejta qytetarëve për të votuar dhe për të shprehur, sesa e drejta e teknologjisë kokfort apo në një ditë me re për transmetuar të dhëna, kështu që më vjen mirë që prevaloj kjo drejtë. Ftesa për gjithë qytetarët që mund të jenë dekurajuar, sidomos ata që janë pak më të mdhenj moshë dhe kanë dalë që në orën 7-8 mëngjesit edhe nuk kanë pasur mundësi të votojnë, është të rikthehen në qendrat e votimit. Është shumë e rëndësishme që dalim të gjithë të votojmë për të ardhmen, të votojmë për fëmijët tanë. Janë fatet e qytetit për 4 vitet e ardhshme, janë fatet e fëmijëve tanë, janë projektet e qytetit në lojë dhe në pikpyetje, kështu që shumë e rëndësishme që secili të dëgjohet dhe vendimarrja pastaj të na u theqë.